para fillimit të valës Delta, Tirana kishte arritur imunitetin e tufës ndaj COVID-19-s. Sipas një studimi të kryer në muajt qershor korrik, në 4 qendra shëndetësore të kryeqytetit, rezultoi se 73.3% e qytetarëve të testuar kishin antitrupa. Testimit ju nënshtruan mbi 1500 banorë të moshave 20 deri 75 vjeç. Bashkautorët Gen Sulçebe, Alban Ylli dhe Fabian Cenko publikuan gjetjet e studimit të mbështetur nga Akademia e Shkencave. Pra, 30% janë vetëm të infektuar, vetëm të vaksinuar janë 24%, ndërsa kemi edhe një përqindje prej 18% që janë edhe të infektuar, edhe të vaksinuar. Pra, shumica, rreth 51%, mund të themi, mund t'i bashkojmë të infektuarit, janë të infektuar. Ndërsa të vaksinuar, gjithsej, bëjnë rreth 22%. Por ndryshe nga varianti britanik, Delta po thyen jo vetëm imunitetin e vaksinës, por edhe ato natural. Të pyetur nga media se përse Tirana ka numrin më të lartë të infektimeve në këtë periudhë, kur e ka arritur 73% imunitetit, imunologu Gen Sulçebe deklaroi se Delta po prek edhe të imunizuarit. Ky mutacion sipas tij kërkon që imuniteti tufës të jetë në nivelin 90%. Autorët e studimit rekomanduan për shpejtimin e vaksinimit, aplikimin e dozës së tretë dhe vaksinimin e fëmijëve mbi 12 vjeç. Duke patur si synim imunizimin sa më të shpejt, me anë të vaksinimit, të paktën 500.000 shqiptarëve, akoma të pavaksinuar, me qëllim përmirësimin e imunitetit kolektiv para stinës së ftohtë. Duhet të diskutohet kryerja e një doze përforcuese vaksine në moshat mbi 60 vjeç. Gjithashtu mendojmë se duhet planifikohet dhe rekomandohet vaksinimi i të rinjve mbi moshën 12 vjeç. Duhet të rekomandohet prindve për ata të rinj, pra, që nuk e kanë kaluar infeksionin, për ata që kanë kaluar nuk është e nevojshme vaksina, dhe sidomos për ata që kanë sëmundje shoqëruese kronike. Nga studimi kryer rezultonte se personat me imunitet natural kishin më pak antitrupa se të vaksinuarit për shkak të kohës së gjatë të kalimit të sëmundjes, ndërsa 13% e të vaksinuarve që u nënshtruan studimit nuk kishin krijuar mbrojtje. Me hyrjen e varianti Delta, tashmë ndodhemi në një situatë re epidemiologjike, ku krahas infektimeve, po ndodhin dhe reinfektime.